Mirëmbrëmje në hapësirën e intervistës. Do të flasim për një çështje vërtet delikate dhe tronditëse ditën e sotme, ku një 13-vjeçare ka rënë pre e abuzimit seksual në qytetin e Pogradecit. Do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë zonjën Entela Binjaku, psikologe sociologe. Zonja Binjaku, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit shumë juve. Fillimisht, vërtet një ngjarje tronditëse, por edhe me detaje tashmë të nxjera shumë vërtet të rënda. Nuk e di fillimisht një opinion të përgjithshëm për sa i përket kësaj ngjarje për t'u ndalur në detaje dhe të shohim pra edhe për çfarë ka në shoqërinë tonë. Ngjarja natyrisht është sikundër ju e thatë mjaft e rënd, është e pa imagjinueshme që të ndodhë. Dhe flet për shumë halka që nuk funksionojnë tek ne. Megjithatë, le të shohim ndonjë anë pozitive të gjithë kësaj fatkeqësie, e cila lidhet pikërisht me faktin që u mësuan se ndodhte një krim. Dhe ndoshta bëhet e mundur në këtë mënyrë të parandalohen edhe mjaft të tjerë, të cilët mund të jenë ndoshta në të njëjtën situatë risku. Pra, kemi të bëjmë me dy çështje vërtet të rënda. Në njërën anë është abuzimi me të miturit që fatkeqësisht në vendin tonë për një periudhë kohe shumë të shkurtër ka ndodhur shumë të tillë. Por nga ana tjetër, shoqëria shqiptare, çfarë është duke ndodhur? Natyrisht, shoqëria shqiptare nuk është të bëndë një përjashtim nga dukurit që ndodhin kudo në shoqërit të tjera, po sigurisht ne na thëmë më shumë sepse flitet për realitetin ku jemi pjesë në mënyrë të përditshme. Dhe historia në fjalë është një histori e përsëritur. Vetëm bashkë ne kemi trajtuar disa raste ku në qendër kanë qenë pikërisht një krim ose një ngjarje që përbën në vetvete një sjellje të ndëshkueshme, si nga pikpamja morale ashtu edhe nga pikpamja ligjore. Dhe kjo histori e fundit tregoi në vetvete që më të doptit janë në përherët më të ekspozuar dhe çdo kund ku qëndron një çrregullim që ka në qendër çrregullimet e sjelljes mund të fshihet pas ti një çrregullim i shëndetit mendor i pa ndjekur, i pa trajtuar dhe që krijon dëme të pa imagjinueshme. Ndërsa lidhur me pyetjen tuaj se çfarë është duke ndodhur në shoqërinë tonë, shoqëria jonë ka në të vërtetë halle nga më të panumërtat dhe këtu e kam fjalën për çështje që lidhen pas varfërisë, pas papunësisë, pas emigrimit masiv, pas ndihmërive të ulta, përfshirë këtu edhe fatkeqësitë natyrore që nuk na kursyen, për të mos mënjanuar absolutisht edhe ato që asuk e imaginonim se mund të apurjetonim, si që ishte mbyllja e plot dhe reziku nga një virus i padukshëm që kërcënoj seriosisht shëndetin e qytetarve të shoqërisë tonë. Ju përmendët disa elementë nëse mund t'i quajmë se janë përgjegjësi që kemi të tilla raste të përsëritura në vendin tonë dhe nga ana tjetër është një këmban alarmi sa i përket pra përdunimeve me të mitur në vend. Jo vetëm të miturit, janë her pas herë target i sjelljeve të çrregulluara të personave keqbërës, por edhe grupmosha të tjera ndjehen hera herës mjaft pasigurt dhe kanë qenë epiqendër e sulmeve kriminale apo e sjelljeve kriminale. Ne në këtë rast jemi duke folur për të mitur, të cilët për shembull në rastin e fundit, në vend që të flisnim se si do të përgatiteshin këta fëmijë të fshatit në fjalë për shembull. Po vitin e ri arsimor se a kishin mundur të pajisëshin të gjithë me mjetet e duhura, çfarë po ndodhte me shkollat e tyre, a kishin masat e duhura për të ruajtur edhe shëndetin, pra çështje që lidhet me aktualitetin, ne kthehemi krimit, sepse mësojmë që një fëmijë është bërë pre e sjelljes abuzuese të një të rrituri i cili meriton të marrë ndëshkimin që i takon të merret. Sikundër, ky rast na vë përballë edhe një indiferencë nga ana e shoqërisë, e cila dhe pikërisht pra, po. Dhe në rastin në fjalë ka të bëjë shumë, pra për ta lidhur pak sa edhe me ngjarjen e ditës së sotme, shohim
që shoqëria shqiptare fatkeqësisht nuk ka mosveprime dhe indiferentizëm sa i përket të tilla ngjarjeve, ashtu sikurse dhe banorët në fjalë pranë të ditës së sotme kanë deklaruar se kanë qenë në dieni, por shohim që vetëm kur rasti bëhet mediatik ka, le të themi, një veprim nga ana e tyre. Pikërisht, këtë doja të thoja edhe unë, që është e pa falshme për indiferencën tonë shoqërore, që i lë më njanë dhe i lë tërsisht të themi të zbuluar kategoritë më të brishtë të saj shoqërore, si që ishte dhe rasti në fjalë, kjo vogluse, së që ajo ka ende atë moshë për të quajtur e tillë, është në fillimet e pubertetit, në fillimet e adoleshencës së saj, vinte nga një familje me të varfër, tërsisht e pambrojtur përballë një keqbërësi dhe aq më tepër kjo në një komunitet të vogël siç është komuniteti rural, ku njerëzit njihen me njëri tjetrin dhe mësohet pothuajse dhe dihet pothuajse se ç'ndodh për qark nga gjithkush. Dhe këtu edhe unë mendoj që do duhet që më shumë t'i bëhet thirrje komunitetit në vendin tonë që të tregojë më shumë mirë kuptim, më shumë mbështetje, më shumë solidaritet, më shumë empati ndaj njerëzve të cilët në një çast saktuar të jetës vendosen në kushte që nuk do të kishin dashur kur të ishin, dhe aq më tepër në kushtet kur pasohet e veprimit të disa keqbërësve, njerëzve që vuajnë çrregullime të natyrave të ndryshme, mund të ndikojnë në kushte afatgjata edhe vetë shëndetin mendor dhe fizik. Pra, në të tilla situata, çfarë mendoni se duhet bërë nga shteti për viktimat e abuzimeve seksuale, pra përveç traumës së një përdhunimi, kemi të bëjmë edhe me dhunë fizike dhe psikologjike? Mendoj që çdo herë që ndodh një histori që ka në qendër një dhunë, qoftë ajo fizike, emocionale, ekonomike, seksuale, e kështu me radhë, psikologjike patjetër, marrim një mësim të gjithë ne si shoqëri dhe kuptojmë që nuk veprojmë ashtu siç duhet për të ushtruar presionin tonë qytetar ndaj atyre hallkave që kanë përgjegjësi të ndjekin kategori të ndryshme shoqërore. Konkretisht, për shembull, shumë institucione të vendit tonë, kryesisht të pushtetit vendor, nuk po flas për qendrorin, por tani po përqendrohemi te vendori, e kanë në hallkën atyre të organigramës një punonjës minimumi që ka në përgjegjësi gratë ose të miturit. Dhe ne shohim që këto halka pothuajse janë tërsisht në hije ose kanë atë stepjen për të ofruar shërbimet e tyre në mënyrë të zëshme, për shkak se nevojitet të themi 1001 halkat tjera të plotësohen pa të mbrihet tek ky deklarim i zëshëm ose ky shërbim i zëshëm. Pra kjo është një gjë që nuk shkon ashtu siç duhet. Së dyti, ne kuptojmë që ky shtet është i ka instancat mjaft të shkëputura nga jeta qytetarëve dhe këtu e kam fjalën për shumë e shumë shërbime që qytetarët të vendit tonë në zonat të ndryshme të vendit i marrin në sasira shumë të pakta, ose mësohet për ta vetëm kur ndodh diçka e madhe dhe vëmendja kryesisht fal medias përqendrohet mbi ta. Ndaj mendoj që sa i takon në mënyrën se si duhet të trajtohen viktimat e abuzimit seksual, kjo kërkon një trajtim të ndërthurur të shërbimeve mbështetëse psikoemocionale së bashku me ato shëndetësore, sepse pasojat janë vërtet serioze dhe nëse nuk ndërhyhet me ekspertizën e duhur, ato mund të lënë gjurmë të pashlyeshme dhe dëmtojnë një jetë pafajshme, e cila në fund fundit dëmtohet pikërisht për shkak të indiferencës, neglizhencës, mosdijes, ignorancës deri diku dhe të gjitha këto bashkë këtë bëjnë. Pra, flasim për traumën që mund të lëri pra një çështje e tillë, le të themi tek viktimat e këtyre abuzimeve, çfarë mund të asistohet më shumë qoftë edhe në familje për të qëndruar sa më pranë, por edhe për ta ndihmuar për të kaluar këtë vështirësi? Mendoj që ajo që mund të bëhet në raste të këtilla si fillim është ndërhyrja e shpejtë dhe izolimi i rastit ose i viktimës nga mjedisi cili ka dhënë këtë status, pra të viktimës. Së dyti, mendoj që qendrat posaçme, specializuara në vendin tonë do duhet të janë më të pranishme dhe aty ku janë, qofshin ato edhe rezidenciale, të jenë ose ditore,
të jenë më funksionale, sepse njerëz që kanë vështirësi, që kanë qenë prej një traume, qoftë ajo edhe seksuale, por ose jo, janë kudo rreth nesh, dhe këto shërbime do duhet të ofrohen në çdo kohë për gjithkënd, sikundër mendoj që ne vetëm më shumë informim. Ne në përgjithësi çelëm shumë edhe në drejtim të konceptit të së drejtës, në drejtim të koncepteve të kujdesit shëndetësor, në drejtim të aksionit në komunitet. Mendoj që shoqëria ka nevojë të informohet, edukohet në një nivel tjetër tashmë, sepse dhe nevojat janë dita ditës të reja dhe dukurit janë aty dhe vese akumulohen. Kështu që në këtë drejtim edhe media bën një punë më të madhe sa i takon pikërisht mundësisë që ajo ka, fal potencës që ka për të informuar të shoqërinë dhe për të rritur stadin e saj të ndërgjegjësimit kulturor dhe për të treguar me të gjitha më shumë empati ndaj njerëzve që kanë që janë kategori të brishta shoqërore. Çfarë strukturash nuk funksionojnë, le të themi, që të tilla ngjarje të shënuara brenda një arku kohor shumë të shkurtër, pra janë të mëdha, janë raste të përsëritura? Si fillim, do të thoja këtu që për shembull rastet e pedofilisë janë raste të përsëritura. Tek ne trajtohen pak, mendoj që trajtimi ka nevojë të jetë më intensiv ndaj këtyre qytetarëve që kanë sipas studimeve një çrregullim të atill neurologjik, i cili i josh ata ose zgjon tek ata në mënyrë intensive një tërheqje seksuale kryesisht ndaj të miturve në moshë puberteti. Dhe njerëz që kanë këtë lloj çrregullimi, nëse nuk ndiqen, nëse nuk depistohen, nëse nuk ekzaminohen në kohën e duhur, mund të ndodhë, jo gjithmonë ndodhë, po mund të ndodhë që të arrin të bëjnë edhe një shkelje të madhe, siç ishte rasti në fjalë, që pasojat tashmë ne jemi duke diskutuar janë të pritshme. Por përveç kësaj mungese të themi të këtij depistimi të këtyre qytetarëve që vuajnë një çrregullim të caktuar, mendoj që një hall që nuk funksionon është edhe fragmentarizimi i jetës shoqërore shqiptare, ku shumë individ para pëlqejnë të mos përzihen, siç e thon, ose mos përfshihen as pak në dhënien e ndihmës ndaj dikujt që ndodhet në vështirësi. Kjo deri diku pritej veçanërisht me zhvillimet urbane të jetës shqiptare, por është pa imagjinueshme deri në këtë shkallë sa të mësohet se dikush është prej e një keqbërësi ose një njeriu që vuan një çrregullim të caktuar që është serioz, e të mos merret asnjë mas. Të mos harrojmë tu ka dhe halka që lidhen kryesisht me institucionet që ofrojnë siguri dhe që janë institucionet e policimit në komunitet, që ne hera herës kemi ngritur nevojën, shqetësimin dhe dobishmërinë e tyre. Sigurisht kemi raste kur ky policim ofrohet, por jo në çdo hallk dhe jo në çdo rast jep atë ekspertizë që meriton të marrë një shoqëri aq më tepër në vitin 2020, ku shumë sprova edhe vetë institucionet i kanë tashmë të njohura dhe të kaluara. Dhe nga ana tjetër, çfarë duhet bërë për ata persona prej abuzimeve seksuale që të mos heshtin më të grenzërin, pra edhe të kenë, le të themi, edhe takime me psikologët, si nga ana e psikologëve, çfarë mendoni se duhet bërë më shumë? Kjo temë është në veçanti më e vështirë se të tjerat për të hapur, për të trajtuar, për të folur rreth saj. Dhe njerëzit që vuajnë një abuzim të kësaj natyre është e njohur që kanë vështirësi të gjejnë tek të tjerët mirëkuptim, mbështetje edhe solidaritet. Aq më tepër që në shumë raste edhe vetë komuniteti që mëson për një krim të këtill ose për një abuzim më falni të këtill, nuk është se i mbështet gjithmonë në çdo rast, por më së pari gjen një arsye për ta justifikuar sepse ka ndodhur dhe ndodh ndonjëherë që stigmatizon edhe vetë viktimën, se sa të jap ndihmën e duhur dhe këshillën që i kërkohet. Kështu që sigurisht në çdo rast që një viktim kërkon ndihmë, tu meriton një vlerësim të madh për kurajon që ka gjetur,
meriton një mbështetje shumë më të madhe, pikërisht për shkak se të rrëfen një dramë që është duke jetuar, që ndoshta si ai apo ajo e jeton e dikush tjetër diku dhe nuk ka të njëjtën kurajë ta ndaj. Sikundër i jep një, të themi, një mundësi edhe shërbimeve psikologjike të tregojnë veten se sa të aftë janë të japin ekspertizën e dur atëherë kur u kërkohet dhe të mos mbeten vetëm, të themi, të diplomuar, të panumërt, që nuk e kanë asnjëherë mundësinë të shfaqin profesionalizmin e vet, ose edhe kur ju jepet mundësia, ndoshta hezitojnë ose i refuzojnë ose janë ashkalojnë. Dhe si trajtohet një rast i tillë? Pra çfarë ndihme ofruar jepet nga ana e psikologut kur ka pra një tregim nga ana e vetë personit në fjalë apo viktimës, le ta quajmë? Rastet e këtilla sigurisht nuk mungojnë, edhe janë të njohur dhe terapitë individuale janë ato që ju vinë më shumë në ndihmë. Dhe në këtë drejtim terapitë që lidhen kryesisht me, të themi, terapinë e sjelljes, ose këshillimi i vazhdueshëm, monitorimi po ashtu i ecurisë së individit, është një ndër metodat që udhëzohet. Sikundër të mos harrojmë pasi ndodh një abuzim, stresi posttraumatik që pason është më afat gjatë dhe kërkon, të themi, një trajtim disi më afat gjatë në kuptimin e ofrimit të shërbimeve psikologjike. Kështu që leti të shprehim më shumë besim edhe ekspertë të kësaj fushë në vendin tonë japin kontributin e tyre në të mirë të këtyre qytetarëve që vuajnë një abuzim të caktuar. Ju përmendët pak më parë se persona të tillë, pra abuzues, duhen dëshkuar. Mendoni se duhet të ketë ndryshime sa i përket kodit penal për të gjithë këta abuzues të kësaj natyre? Mendoj që në çdo rast që ndodh një abuzim dhe ka në qendër pedofilin, qytetarët dhe në përgjithësi njerëzit mendojnë në ndëshkimin më shumë se sa perandalimin. Dhe sepse mendojnë që gjithkusht do të japë përgjegjësi për veprimin që kryen dhe jo për tërheqjen që qëndron në bazë ose në themel të atij veprimi. Ndaj edhe në këtë drejtim mendoj se në kodin ton është parashikuar që të trajtohet pedofilia ose abuzimi seksual, dua të them, me minoren, dhe vetë punonjësit e shërbimeve të policisë në vendin tonë janë të trajnuar dhe marrin në vazhdim asistencë edhe nga organizmat huaj sa i takon në këtij legjislacioni dhe përvetësimit të tij. Por unë, për pare se të shkoj tek mënyra si e parashikon kodi, të doja të dija se çfarë mund të bëjmë ne si shoqëri që të mos mrrim deri aty. Sepse, po ngre këtu në parantez, edhe në botë për shembull, në vende të ndryshme, abuzimi me minoren seksual dhe pedofilia janë të njohura, por bota ka parë edhe mënyrën se si mund të parandalohen këto raste, pikërisht duke e trajtuar pedofilin edhe në një mënyrë, të themi, pak më organike. Do me thënë, për ta trajtuar se si dikush të mund të shmangë keqbërjen në rastë se vërtet të regon simptomat e pedofilis. Por kjo është pa imaginushme në vëndin tonë për momentin dhe besoj se në këto qaste që ne flasim, ajo që nevojitet më shumë, më shoqëria të regoj më shumë kujdes, të regoj më shumë vëmendje dhe mbështetje, sigurisht nuk ka nevoj për paranoj dhe të kuptoj si rrezik çdo sjellje që ju duket e dyshim, por le të shikoj që ku është e mundur të ndërhyet, le të ndërhyet, të sinjalizoj edhe të kërkoj më shumë bashkëpunim nga komuniteti. E qartë. Zonja Binjaku, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë intervistë drejt për drejt për trajtuar një çështje kaq delikate. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresoj shumë që në takimin tonë të ardhshëm të takohemi për tema që flasin për një shoqëri të shëndetshme, me më shumë çaste të bukura dhe me më shumë arritje. Patjetër, punë të mbarë.